Rikthehem bashkë në studio miq të dashur dhe dëgjuam një performancë nga Erza Muçolli, ndërkaq tani në pjesën e dytë të emisionit jam bashkë me kolegun tim Vendim Rrugovën, ku do të flasim për muajin tetor sa i përket modit. Mirëmëngjes Vendim. Mirëmëngjes Geli. Nëse e dhe si që. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Pak këtë hole na sa mungova, po. Ta pranojmë. Se ke qenë vjen. Po, isha do të thotë vjen për një panajër të teknologjisë materiale, do të thotë pak a shumë më po teknologjitë materia. Përse është pak e për vjetme, kjo panajerë, po me të vërtet përko, tash zdo vjetë teknologjia për përparanë, dhe si do mësë kemë këtu një pomje të radarëve meteorologjikë, që pak a shumë i kemë nevoj shmelën vërandin tonë, që me ndit ato farë stuhit, kur po formuën së farë të rejshë. Po, na nuk kemë vërandin tonë një gjatë tila. Jo, për momentin jo, dhe të nuk ka. Nuk kemi radar këtu në Kosovë, për përgjësi asë në Shqipëri s'ka, Macedoni ka atë këtu që punojnë ku pas ku, për do të të pjesa ju në mungën mbulimi me radar. E për qëka janë nëvejshën të radar? Radar në të rëgjikë, si radar që janë për aviacin që përduhet mi po aeroplanat, kjo përduhet për mi po treshna, do të të mi dalu të reshën atë intensitetin e tyne, më ande paka shumë mi dalu, dhe qëfar luaj i të reshën e është njërë që me pasë më asërin një farë pomje me ditë para prakisht qëka për në apret. Më është një farë robotin formë qenit, do të të ikë, një robot meteorologjik që u prezentu për i do kompanive kineze, zakonisht në raste për shambull kër ka havaria në për fabrika apo në për pjesë dika ku nuk mundet me dërgu ekipet njërzore, dërguet kjo robot edhe i pajisën me senzora meteorologjik, po njëtën ku edhe për cilësi tarit, do tëtë nëse rast, nëse ka dhe kënë rjedhje të gasit apo diqka me to me monitoru rastin dhe i sot bina to nivellet mjë që mëndej me qu ekipet njërzore. Kjo është një pomje e stuhis, do të të që patëm atër me 23 qëshurë gëllina, e stuhia modhe, ishte një kompani për detektimin e vetimave, që do të të në bazë vetimave mund është me vrejtë sopo zhvilluat stuhia, edhe më ndej mund është me bo një farloj paralajmrimit, paktën për pjesë do të të që i mvaret, do të të punë zakonisht për ndërtimtari, apo në aviacian, apo ndoshta edhe në sistemin energetik, më njërë që me po ku porroku në rufet saksish, më njërë që me bo një farë paralajmrimin, do të të në aeroport nëse ka nevoj me mbyllë aeroportin nëse ka shumë rufet, apo në soj për këtë kompanive elektroenergetike, me po nëse është godin dë një larkë për që usë më ditë, pëse u shkaktu ndërprejme energetike. Se në këtë rast përshamu në ditëve të sotit e ndër nuk e dim, nështë nuk ka informatat sakt, edhe korporata energetike, më njërë që me ditë ku pëndu edhe në avarit nëse ka rokë vetima. Dhe të të edhe këtu kanë qenë në trend këtu viteve të fundit, po edhe si vjetë, dhe të të kompanit për detektimin e vetimave, po naturisht edhe stacionet meteorologjike do të të ndryshme, qoftë mobile, qoftë statike, apo në përvende pak ma të largë këta. Këtu është edhe një dronë meteorologjik. Dronë e faktikisht ditëve të sotit po përduarit të vend balonave meteorologjik. Balonat meteorologjik i zakonisht përduarit në dy rënditje për me bo matjet e ndryshme në për shtresat ndryshme të atmosferës, një që me po në një farmënyre kompozicionin atmosferës në cëllat pjesë është me aftoftë edhe më ndëje egzistojnë disa formula për pequj që mund është me detektu do të ta janë është sa ka uj për treshëna mundet me pas ma shumë treshëna apo atmosfera sa është stabiliteti atmosferës në rast kër është tepër jo stabile të duhet me prit rase kër mundet me pas zhvillimet stuhive matë shumë ta që mundet me pas edhe masën edhe me mu shëqnu edhe me breshën. Pa tjetër që kemi pas, do të të kështë edhe një printer 3-dimensional që do të disa stacionet meteorologjike, ta që për më qenë se stacionet meteorologjike mundet me kushtu shumë shtaj, në përvene treta, po përdojrët edhe kjo mundësi që do të me shtyp stacionet meteorologjike, në 3-dimensional, plastikës edhe me ndërtu,
që me post paka shumë me post një mbulushmëri ma shumë të stacioneve. Zakonisht paka shumë që akum ledzu, akum vrejt që në përpjes të Afrikës, po përdurën se Afrika kom një mbulushmëri ma tullt me stacione meteorologjike, dhe pëse është si kontinent, do është ta matë mlajt me superfosit të kësure, po në atë pjesën të ka mungojnë ma shumë matjet meteorologjike. Më tjetër kjo është edhe një anemometer ultrasonik, do të anemometer shumë i vogël, anemometer që matë erën gjelin, po lidhet me aplikacion në telefon edhe mund është me ditë në qëfarë dëvene sa është të fry era. Naturisht kjo ma shumë në shtanë varet të nëzojmë në përfushat golfit, ku në vitet me ditë erën, apo në këto poligonet e qitjes me armë, për shumë me ditë erën atë ka po fryjnë. Po do të të ka pasë shumë shumë risin në këtë panajrë. Edhe pa tjetë të është gati që i treti vjetë që përshkojmë me po këto risi këto. Po shpresojmë që këto risi dhe të gjana kanë marrë dhe në vendin tonë. Po, dhe thotë, këtë detektusin e vetimave, po besoj që ndoshta mundet të mu instalu spaktën ndoshta gjatë vitit tashëm edhe në Prishtinë. Edhe mundet me pas një qasje pak ma të shpejtë, se ka aplikacionet do thotë që mundet me vrejt ashti vetimat ku pëndodhin, mi po ato janë aplikacione pak a shumë ma shumë për rekreacion, ashtu spjeguen që do tëtë nuk janë shumë cakta. Tash me vendosin edhe një antenë në Prishtin, atër është mundësia që ndoshta i posë ma shpejt informatat që ku pëndodhin edhe apo për rritet ajo stuhin që përzhvilluat mbi vend. Këtu do tëtë për më mërmejën që ishën ma kërësurit gëllin për këti panajiri, e tash i pikëtejme, tash gradualisht të shojmë tash që apatëm... Qishka me qenë muajit e tura? Muajit e tura, po dhe të shojmë para prakisht se vite 2024, dhe thëtë vetëm po... Po shkën drejt fundit, ta? Po shkën drejt fundit, po edhe temperaturat i kanë qenë tepërt në grota, do tëtë edhe dhe në shtatorë janë pak si në grota temperaturat. Këtu e kemi për momentin deri në ngusht nivel vendit se enda skandal informatat për shërbimit Kopernikus dhe të të këtë në fund tash pritet me dalë gjatë kësa jave me siguri dhe jave tash me i këj me informatat ma të sakta. Po vetëm për përmenjës dhe të të janar shtatorit në Prishtin pak a shumë sa i pash vetëm për Prishtin është 3.1 gradë se si usë temperatura mesatare se dhe të të është dukë shumë me nalt se sa që duhet me qenë për një vit kalendarik. Dhe të te për temperaturat nalt e gëllin. Dhe këtu të është për nalt e me dhe të saj për këtë periudës janar gusht, është për 2.9 gradë se cius me nalt temperaturat. Dhe të gjatë vitit 2024, që është për 0.5 me nalt për vitin 2007. E njëta periudë dhe të janar gusht, për 2007 është 2.4, 2.9 të ashtë e kemi, që do tëtë është ekstrem të që ka një temperaturën e nëllët. Do tëtë nëse e krasujme edhe me 2014, 2016 edhe 2018, që kanë qënë pak matë nëllët, gati 2 fishi i temperaturës është, do tëtë e kemi, te për matë në gratë këtë farë periude. A këtu ma të ftaftët përshirë që përmesin këtë lakë të vishë vitëve të dhejta, minus 2.4, minus 1.10, edhe në të njëtë minus 1.2, po do tëtë është me ngratë në emisionet të maheshme që i kemë pasë gjatë shtatorit edhe në Prishtinë është prej viteve 29, do të qatë sa ka shënime, është me ngrëta, do të ka qenë janar gushi, po të ashtë i edhe kjo deri në shtator për delti për ngrët. Një gjatë që duhet me përmenë për shtator, që do të korriku e gushti kanë qenë bi 3 gradë se qësus matë ngrëta. 3.6 korriku, 3.2 gushti, po shtatori është vetëm 1.2. Që do të të povrije, ta është një farë trendi i temperaturave ma tëllëta që e kemë. Po shkojmë të slajdi tjetër për treshëna, naturisht shtaturi ke i pasën me treshëna, po për ju dhe janar gusht, do të të vetëm për vrejët thatsia, për 101 mm nivel vendit, 101 mm kemi pasë ma shumë treshëna, ma pak treshëna, që për radhit këtë për ju në vendin e 9, do të që kom mas pak të treshëna. Edhe për nëjse në atë aspektin ma fa gjatë trendi është në rritje me qenë se treshëna të shumë ta kemi pasë dikun për 2014-2015, ta shpërshjet ke periull të të mujore, me lakështë është në 2018, ka qenë 265, po që edhe vitën e kalume kemi pasë te për treshëna, për 150 mm, po edhe 2020-2021,
Mirë po këtë herë e kemi në ashtar periudhën matë thotë prej vitit 2011-2012. Edhe 2017 atë dhe dikun, po do të të që një 10 vjetë nuk kemi pas periudhë kaq thotë. Po shihet që viteve 80-90 edhe dhe dikun 2000-at kanë qenë disa periudha matë shpesha të thotë, po këto vite të fundit kemi pas një dekadë, po thonë paka shumë që ka pas ma shumë lakshi edhe nivel vendit. Shkojmë të slajdi tjetër të shojmë do tëtë për muin shtator gëlin, shikoj do tëtë sa ka qenë sasia të ishënë. Të janë shënimet që një para dhe dhe të shi publikun instituti dhe të meteorologjik në disa pistacionëve tyne, po kjo një që një institet e matjet personalet dhe të që i zhvillaj une, të e pas parasysh në Prishtin, mujnë shtatori ka vetëm 50.8 mm, të të total që duhet me rohën, periudat shumë vjeqarët, 1912-2010, ta është i kemi gati 2 fish e gjysë ma shumë të ishënë kemi pas gjatë këti shtatori. Edhe përshjet, Mrapavi janë është një matje që bëhet për pomjeve satelliturë, përshje që dhe tëtë në përgjësi dikun në rrët 80 edhe dhe 120 mm kanë qenë sasia e treshme në shtrime mbi teritorin e vendit, të mpej nuk pat informat për institutit sa ka pos, sa ishte sasia treshme, për në bazë këti grafikonin për matjeve satelliturë, ka gjasa që dhe atje dikun mbi 120 mm apo 150 mm ka pas treshna në atë pjesë. Do thotë që shtatori për delë që ka pas te për treshna, edhe me këto përbësoj që e po më ta 101 mm ma pak treshna që jemi në thatësi, me mujnë shtator pak a shumë është të zbutë situata, edhe ta është plus për parashie do thotë për ditën e premte, që prapë kome pas ma shumë treshna në bivend, si do mësë pjesë të prendimore, me qenë se pjesëve të Adriatikut, cikloni që po pritet me ardhë, atje ka me pru shumë treshna. Madje, në disa modele, edhe mbi 200 mm, apo ndoshta edhe i afrohet edhe 300 mm treshna në pjesë verjore të Shqipërisë i Gëlin, në rëzvise, malore në atë pjesë, apo edhe Kamali, Zi, pjesë të Kroacisë, dhe tëtë ka me fosë shumë treshna, ndoshta mundet me shkaktu edhe ndo një vërshim në atë pjesë. Së dhe mas buzë lëmenve, po ndoshta edhe në visë brektetare nëse ka te për treshën atë mloja. Po kujtojmë ndo raste për shumë kërë po ka stuhi, ka ullqine që ka për mundet me bërë, këjtë kërshme bërë. Në kërë shkojmë të fushat barike dhe të shkojmë situatën sinoptike. Kjo është ajë ciklone gëllin këto ditë që pritet me që sët vetëm se kryohet mbi Italinë verjore edhe paka shumë rrinë në qarkullim këtë pjesë të Apeninëve, edhe dërgën bivendin tonë dhe të sasit lakshtis, që po vinë edhe për Atlantikut, edhe mandej në një familjë për ushqen këtë shtjelë ciklonike me lakshti për Atlantikut, po edhe mbi Mezej edhe dhe për tonë mandej edhe mbi Balkan. Tash për momentin dhe të me njërët kushë për i paraqes masat e ngrëhta aerore që këto ditë temperaturët kanë me qenë matë në alta, sëtë vetëm fillojnë më rritë mbi 20 gradë Celsius, e ditëve tash me vazhdojnë me nejtë mbi 20 gradë Celsius, mirë po, për i veriju të depërtojnë mandej masa pak matë fëtëft aerore dhe për vikend mandej pritët mi zbritë temperaturat. Për përgjësi dhe të këto ditë pëmbetemi në ndikimin e kësoj shtjelët ciklonike që në sjellë këtë më të paqëndrushëm. Shkojmë të trendi gjatë ditëve tashme, të slojt e jashëm, të shojmë ma detajsh dhe të dita sot me kërësisht përshkruhet me djelë, do të cikur ditën e gjashme që patë me shumë djelë, atër ishtë ku maskojnë mundër me kalu vrancina, po nuk pritën treshna, a ditën e nesëme temperaturat pëmbesin e ndët nota, do të 22 gradë Celsius, edhe ato minimale paka shumë rritën dhe në 10 gradë Celsius, se këto dy dhe të fundit gëllini, me sigurit ashtë në emision të menzis dhe kërrejt që pak siftoft ka qenë këtu. Po, valaj, në gjatë ka qenë këtoft. Derin 2 gradë Celsius ka zbëri temperaturët dhe të të në aeroportin e Prishtinës, që pak a shumë jemi njëtë në vijë këtu me studio, edhe dje edhe sot derin 2 gradë Celsius ka zbëri temperaturët, për që ditën e nesme i kemi pak matë nalta, se me sigurit kome posë ma shumë vrancina, që vrancinat po vinë të shtu ditën e nesme, edhe dikur urët pas ditës, treshëna mundën me fillu në pjesë përndimore në vendit,
ndoshta deri diku në pak ma vonë mbrëmje, ndoshta mundet më shtri edhe në pjesë tjera të venit, po do thotë ma shumë vrasina kemi ditën e nesme, deri sa ditën e premte, po pritin ato të rishnat pak ma të shumë të me qenë, do thotë është një, pe thëmë një sistem i vrancirave me të rishna, kryuat rrëth Adriatikut, një farfruen të që ecë pak ma gradualisht, ma nga dalë, edhe mundet me pru ma shumë të rishën ambi vendin të unë mandej, edhe përshjetë që do tëtë për momentin e ka qene parashikume dhe 15 mm të rishën a mu akumullu në vendin përmënej në Prishtin, dhe e sa në disa modele paracite në rase që mundet me shuhë dhe ma shumë dhe 20-25 mm, e më pjesë përndimurë të vendit me siguri që mundet me qene dhe matë nëllë, ndoshtë edhe 70 mm, aty këtu ndoshtë a këtë visë malurë dhe 100 mm të rishën a mundet mu akumullu. Dhe të të premte, ako me qenë pak ma shumë me të rishëna, shu që unë mbrillat me vetëm i murë të premte, mëse është edhe dite punës, e endën mundë me pas punë në për qytet. Kështu të premte është pak ma shumë të rishëna që pritë me pas. Po temperatura për qëndroj kanë të ljarta? Temperaturat në besën e të ljarta, gëllin në basë parashikime të fundit, dhe të në disa raste, ndashtë atë dhe 23 gradë, se sus në basë disa modele, për përgjësi janë temperaturat e nalta, për shirë të dhe minimali është 14 gradë Celsius, përshka këse edhe erë në të frimë kërësisht për jugët, ato e mojnë pak temperaturat pak matë nalta. Mi përmendej për vikend, përshjet që i kemi një ramje temperaturave, 18-16, po për vikend, dhe pse ndashtë akome pas ma shumë vrancina, po intervallet me gjithë nuk mungojnë, e atë këtu parasitën kushte përshin, do të të treshanat që i kemi të premte të shtunën atë këtu munden me mbetë si mundësi, po ashtu edhe ditën e djelë, parasitën do shta pjesë-pjesë, po nuk do t'jenë do shta tepër me sasi, tepër të nalta, në krasë me ditën e premte që po parasitët me qenë me nalë. Tu kalu një avën tjetër, po duke që java jashme do shta mundet me qenë pak ma stabilë, dhe pse hanja përmbetet si mundësi në dasha me pas pak në një treshën, në pas këmjë sinjaleve që i kemi këtu, po temperaturat janë tullëta, mi po që e kanë një trend të rritjes, do të që mande në pjesën e dytë, mundër me pas një rritje edhe deri për minus 20 gradë Celsius, të është në disa modele, ndoshta mundet edhe deri 23-4, apo 25 deri në fundjava në ashme, ndoshta me pas. Po në përgjësi, po duke që me këto periullat me shi që i patim këto dy javë, të është përshkrim të është nga një situatë pak ma stabile në gjatë javës dytë të turit për bjanë. Sinjal për treshna për parasitet edhe ditën e mërkurë, po këtu mbetë të shuajmë gjatë ditëve tashme të të qka për parasitet. Erë në gjatë vikendit ndrujnë drejtimin, frimë kërësisht verjore, edhe kema ndaj është një paradajmer një indikator që po vinë atu masa ma të fëtëftajurë edhe për nëjë zbërisin ma të ndaj temperaturat, po jo vashme ma ndaj për duket që temperaturat i kemi pak në rritje edhe paka shumë ende e kemi një farmutit në ngrëtë edhe ndoshta ma shumë intervalle me djelë. Po shkojmë të ashtë pak ma detajisht, me qenë se edhe sot në emisionin e mendimi për motin i kemi edhe trendet javore për gjatë mujtë të torë, po këto që më duke interesant këto në trendet javore dhe ditës sot me që ka fundi mujtë po parashijet një periull pak ma eftoft ndoshta me qenë gëllin. Ndoshta pak ma s'po thëmë abnormale, po në krasim këtu e javë që i kemi pas pak ma të ngrëta, mundën me qenë temperatura ma të ullëta dhe përshirët pjesën ma të malë të kontinentin e Europian edhe dhe në Afrikën vërjore dhe të temperaturat janë pak ma të ullëta, kështë që ta mënë ajo po përpullët periulla që jemi të shku në pjesën ma të ftoft edhe djeshtës edhe t'ju afru të ashtë edhe dimnit, edhe temperaturat janë pak ma të ullëta që përmena do të që kemi pas këtu mujtë tepër të ngrëtë, këta tëtë mujtë, nën mujtë e parë, ta është duhet një mujtë të ashë me qenë këgjat fëtëft mjërë nëse duhet mu bërë pak një farë balancimi e temperaturës mësë me pas të këtë vitë 2014 ekstrem në ngrëtë, që me të i kalu këtë matët që i ka qenë më herë. Dhe dhe përshirë që edhe në bivendin të në temperaturët kanë me qenë pak ma të ullëta, nëse e krasuj me 15-20 gradë Celsius, ndoshta 10-15 gradë Celsius maksimalet mundën me qenë gjatë kësa jave, po edhe treshën atë përshjetë që nuk do të mungojnë. Mërgjësi gjatë të turit, ka me pas periulla, ndoshta
Këto ditë e para tash që po pritet për fund gjatë kësaj fundjave, ndoshta java është më stabile më sem, po pjesa e dytë e muajit me siguri që kthehen mandej prapë tash, se tash edhe në vjeshtë natyrisht që patjetër ka më pas stuhi më shumë që ka vinë prej Atlantikut mbi Evropë dhe sjellin edhe më shumë treshëna. Po shkojmë tash pak në stoza më afatgjata të trendet stinore, që i patëm ditën e honë përgatitur prej shërbimit meteorologjik Gjermanisë për tremujorin nëntor deri në janar. Këtu tash gëlin ja ka nismu shosë do sinjali se temperaturat janë pak, probabiliteti është jo shumë i nalë, ndoshta që me qenë matë ngrëhta temperaturat, pi vlera mesatare, mirë për në pjesën matë malët kontinentit, nuk janë tepër të nalta, do të 0.5 dhe 1 gradë Celsius, ndoshta mundet me qenë temperaturat me deviju pri mesatarve gjatë kësoj periudhe, mirë po edhe treshënat për në shfaqen ma shumë bi vendin tonë, bi rajonin tonë. Kështu që kjo do të thotë një mundësi që të shku ka mujtë në dimnurën, ndoshta edhe mundet me pas pak treshëna ma të shumëta, ndoshta ju edhe të burës bashkë, po përgjithësi, nëse janë edhe temperaturat e ulta, atër pa tjetër që mundemi me pritë edhe rishet e vores. Shkojmë edhe të stina dimrore, slajt në fundit, se këtu tash vetëm po parasitin ma shumë që kuve të fundit gëllin shumë pak më karë o me po në gjyrat kaltërta në do pjesë të kontinentit të Europian. Okej, në ashtë në Skandinavia ne ka mujtë më ndodhë me pos në gjyrat kaltërta që këtë rëgujnë që ka në qenë temperaturat ma të ulta për i vlerave normale, po këtëra janë pak ma të shprehu, në? Që në do tëtë pak në dimën ma iftoft, po pritet edhe në pjesën përndimore që ndurët kontinentit, e kemë me siguri që mundet me ndiku pak edhe të na, dhe pse të na janë pak endhe në kushën, po janë lehtazin këtë kushën e probabilitetit, do tëtë rrëth 50% që dikun, po do tëtë që në krasim me këta dy dimnat e fundit që kemi pas të epët në grët, këtë dimën me siguri atë që mundet me qem jo e ingratë si kur këta dy vitet e fundit, po pak ma iftoft të tëtë, edhe me siguri që edhe në bos treshënë, ma dje këtu besushmëria për me pas ma shumë treshënë është kogja e nëllët, edhe dikun e ko 5-6-7% janë gjosa që me pas treshënë ma të shumë të pjesën ma të modët kontinentit, edhe këtu vetëm që për në rritën gjosat me pas edhe rishë e dëbure gëllim. Ma më fëtë nështë pe kemë një dimin pak ma ofër vlerave mesatarit për e pas ka për asysh që vitëve të fundet dimën së kemi pojë, e buërë pëqë. Po, në gjohë e di, kush ka të dëshirë me po se reshe dë buërë për vitëria, të pak ma problema është. A këto në ke thonë në stop? Që është problema po në sa të vitëve të fundet. Po të shuajmë, këtërë, që ka për në ndullë gëllinë. Me qenë si po duke në këto temperatura pak ma të ullë, atër me siguri që ka me po se dhe temperatura vlera negative pak ma të shpesha kanë me qenë gjatë këti dimni, e me sigurit në ashtë ta mande edhe treshënat e dëburës nuk mungojnë. Fajmë dire shumë vendim për krejt detajet. Fajmë dire gëllinë. Shihem e njove ditë. Pash ditëve tashme të shumë, so po përputët kjo për ditën e pramë të sot dhëtë jenë treshënat, shumë edhe ditën e njësë. Jo, në ditë kime qenë tashme prej tonës prapë. Po. Okej. Falim dire shumë vendim. Fajmë dire gëllinë.